Trajneri i Trabzonsporit Fatih Tekke ka folur pas humbjes 4-1 ndaj Galatasarayt në Superkupën e Turqisë. Tekniku turk u pyet për merkaton dhe tregoi revolt sa u përket kërkesave të klubeve për lojtarët që duan të afrojnë. Nga Tekke u përmend shifra 10 milionë euro, sipas tij nuk është arsyeshme për transferimin e një lojtari te Trabzonspori. Muçi është mesfushori ofensiv dhe numri 10 i skuadrës. Tekke ndërkohë zbuloi se dëshira e tij është që të ketë një tjetër numër 10 në ekip. Kjo është mënyra e vetme që ekipi të jetë i kompletuar edhe në rast dëmtimesh. Kemi nevojë për të paktën 2 mbrojtës qendre, nuk kemi alternativa për mbrojtësin e djathtë dhe të majt. Kemi mungesë edhe në krah. Këto na duhen urgjentisht. Po të kishim para, do të doja një mesfushor dhe një numër 10. Nëse ndodh diçka me lojtarët tonë, do të kemi mungesa të mëdha. Kjo skuadër është e re dhe sapo formuar. Aktualisht kam edhe lojtarë që duan të largohen. Qëndrimi im për transferet është që ta çojmë lojën tonë një hap më përpara. Jemi në kontakt me klubet e lojtarëve që na pëlqejnë për sa i përket transferimeve, por çmimet nuk janë të arsyeshme. Na pëlqen lojtari, por kërkojnë 10 milionë euro dhe kjo nuk realizohet. Na mbeten lojtarë të përkohshëm dhe 3 deri në 5 muaj nuk mjaftojnë për t'i bërë ata të kompletuar. Duhet të marrim një lojtar të kompletuar, por kjo duket e vështirë. Nëse nuk arrim ta bëjmë këtë, do të hasim vështirësi në çdo ndeshje, edhe me dëmtimin më të vogël. Tashmë kemi dëmtime dhe mangësi, u shpreh trajneri i Trabzonsporit për merkaton.